Të gjithë ekspertët tanë, ekspertët ndërkombëtar, këshillojnë një gjë e cila duhet të vjekur nga qytetarët në këto kohë. Dhe është vaksinim, vaksinim, vaksinim. Ne jemi përballë një situate e cila është e kontrolluar, por në fakt ka ardhur si pasojë variantit Delta që tashmë qarkullon në vendin tonë dhe ne e kemi të konfirmuar këtë fakt. Numrat janë rritur pra në mënyrë të lehtë, po ashtu shtrimet në spitale, ku ajo çfarë vjetre është që qytetarët që janë shtruar në spital nuk janë të vaksinuar dhe janë të grup moshave plus 70 vjeç, plus 60 vjeç, që do të thotë që ka ende qytetarë që nuk janë vaksinuar që i përkasin grupeve të riskut. Ndaj një apel nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, vaksinimi është një detyrim qytetar, detyrim moral, për të mbrojtur veten, për të mbrojtur të gjithë ata që ne duam. Dhe në fakt, ne jemi këtu edhe për t'ju thënë një tjetër lajm. Pas ditëve të hapura të vaksinimit, pas javës të hapur të vaksinimit, ne kemi vendosur që muaji gusht të jetë një muaj i cili do të jetë i hapur për të gjitha grupmoshat plus 18 vjeç për të kryer vaksinën kudo në qendrat shëndetësore apo në pikat e vaksinimit për shëndruar. Do të jetë një muaj që ne do ta konsiderojmë një muaj sulmi për të vaksinuar të gjithë qytetarët të grupmoshës plus 18 vjeç. Është e rëndësishme një thirrje për studentët për të vaksinuar sepse shtatori, tetori, fillimi i shkollës sigurisht do të na përballë me rritjen e kontakteve, me të gjithë ato grumbullime të cilat ndoshta ndonjëherë janë të pashmangshme, por nëse jemi të vaksinuar, të paktën kemi të garantuar që shmangim komplikacionet dhe format e rënda të smundjes dhe sigurisht edhe fatalitetet. Ndaj, të mos humbim kohë, të mos hezitojmë për të vajtur pra për të vaksinuar sa më shpejt që jetë mundur. Në Shqipëri, tashmë ne përgjatë gjithë këtyre muajve, në kanë ardhur në vazhdimësi dozat e vaksinës, janë më shumë se 1.600.000 doza vaksine që kanë mbritur në Shqipëri, janë më shumë se 1.160.000 vaksinime të kryera, më shumë se 500.000 qytetarë tashmë janë të vaksinuar plotësisht, pra me dy doza, por ende ka shumë për të bërë. Dhe ashtu sikurse profesoresh Silva e tha, e rëndësishme është që grupet që janë më të riskuara të vaksinohen dhe të rritësim bulesën vaksinale. Ne po ecim në ritme shumë të mira me vaksinimin, por duam që t'i paraprim çdo skenari, ndaj vetëm nëpërmjet vaksinimit, vetëm nëpërmjet mbajtjes dhe respektimit për të masave të thjeshta, maskës, higjienës, distancës, ne do të mundet që ta përballim pra edhe këtë periudhë me sa më pak kosto.